Tash prit edhe kjo cope e vlerës atë shkon viral në TikTok. Jo, jo, ma min kam janë me kohet. Në Na mujna këtu me thonë teorit bukura, fantastike, me t'inglu bukur në ekran, por që ka shumë familje që shka këtë ndarjeve e kanë mungesën e tardurave. Sepse e thash ma herët konfliktet pse lindin. Lindin përshka këtë mos përmbushjeve edhe pritshmërive të cilat i kanë nga njëni tjetri. Për shembull, nëse gruaja në atë rast, ose burri në atë rast, për marrë gjithë, që kjo hitë së më pëqen që e marrëm shembull gruaja, për marrë shembull burri, nëse e ka pritshmërin që gruaja ti me a plëcu kushtet, për shembull vetur, telefonin më të ri, pushimet më të mira, luksoze, veshjet më të shtrejta, ose veshjet të cilat i ka qefë, s'po du me full tash me terma milionerski, po është idea kur nuk përmbushën njerëzit në anën materiale, kanë me lindë konflikte, si rrëdoj normale parave, se më kanë ato pare të shkreta, ati i banë kretë senet. Po, a më dësh me u dashuru të dikush vesh pse ka pare? Po, ka raste, Dilara, na nuk mujna me jetu me symbjullur edhe me thonë që s'ka. Jo me symbjullur, po ka shumë që e bajnë vetëm për qështjet parave dhe është... Po, është dashuri, mandej, nuk është dashuri. Po, qëfar dashuri e mëra, është dashuri ndaj materialit. Por, dashurit e bukura janë ato dashurit të cilat lindin që thonë pa e ditë backgroundin e personit që akon mrapa, unë apo flasim për qka u bo esenciale në këtë jetë dinamike. Esenciale në këtë jetë dinamike u bo parja. Në më thonë, cash ball, shumë cash, por që pa pas që ato pare, ka më të rritë stresi, ka më të rritë debatet qoftë në konfliktet në shoqëri, tensione, gjithandej, por që kjo pëndodhë realisht, është diçka e patjetërsueshme. Unë shumë do doja që këtë pare të shkretë kushdo që e ka shpik ma herët. Me shtypë më shumë, Mësë me pas bo, se kur është kriju, paraja është bo për mes një letre këmbimit që pëta e pun të qitë letrë ma e pëti mu qita, në këmbim të një gotë diçka, mes dy personave, i ka pëlqy një nga gotë dhe ka thonë taja, po ti e mjep mu diçka. Se maherët nuk ka qenë paraja, për ka qenë forma e shkëmbimit të gjana. Po tja, po ti me i mikëthy diçka. Më pas e ka kriju letrën që të jetë kjo letrë e vlefshme, që unë për mes kësaj letrë të marrë të mira materiale, se janë sosë, gjanat që u shkëmbejshin. Edhe prej atyshit ka lindë parja si faktor i madhë botëror. Edhe prej atyshit na e kemi hup anën tënë shpirtënore, anën tënë të mrenshme. Edhe konceptin në ashtë ta në herë edhe për dashurin, për përca këtën parja. Edhe jo aja ndjenja që na do të me pasë. Që krejt na po funksionojmë me mendjen tonë, pa e fut në përdorim aspektin tonë të mrenshëm, ose ndjenja tona, ose emocionet tona. Kjo është shumë dhëmshme. Kjo është diçka e keqe, është e dhëmshme. Nashta du të me reflektu na, nashta du të me ndryshu qëtë pjesë, të paktën partner të ri, me pas parasysh që lidhet e tyne në kriju në bazat dashnisë edhe ju në bazat aspektit material. Po, qëka të ishtë edhe me shtu shkort, Dilara? Po, se keme bëdi telefonat të prit. Më pëlqen shumë Labinoti kur e përmendi pjesën e sigurisë në shtetë, për shumë në Zvicër. Kjo e ka të sigur të jetën, fmit e tje kanë të siguruar jetën, që edhe bashkëshortja dhe të gjithë. Në Kosovë nuk është kjo mundësi. Për ato, këtu ka evolu që kjo pjesa e interesit material, përshka këse të gjithë, po e sinon një jetë të lirë financiare, dhe të pavarër, dhe mësë me i mungu kur gjo. Që për që ata arsye ka hu për që e ndjenja e brendshme e njërzi lëkut këtu të vendion e jo jashtë, nështë ka jashtë rastet të njëta, po ndoshta janë më pak, sepse atje shtiti i përkra dhe njeri unë që nuk punon, këtu nuk të përkra kërkush, me thonë shkurt këtu asë qëndë nuk hajë nësë s'ki pare. Është shumë jetë e fështirë. Dinamika jo në jetës, lidhje tona, ndërveprime tona janë shumë atë shëndeshme se sot Zvicrës. Nuk pajtona. Nëse shkon Zvicrë, ti shene pra autobus aty flajt, nuk është që kanë nga ndërveprim shumë të madhë, nuk me punu edhe qëtu në dilën, qëtu në veç, ose veç një dilë dhe kime familje. Po dhe këtu bre, edhe këtu apër punon, edhe këtu apër. Unë mendoj që ne si shoqëri jemi
më punëtor se çdo popull në botë. Ne jemi shumë punëtor, sepse të gjithë shqiptarët në vende të tjera e kanë treguar veten sa punëtor. Nuk e dojmë shtetin. Po ne nuk e dojmë shtetin. Ta them vetëm me shkurtë, e di se keni telefonat. Kisha ani se isha shefi i ekipit, domethënë fabrikë japoneze sushi prodhojshim, edhe i vdiç një zviceranë të babit. Edhe kishim shumë punë, shumë. Mungesa e tij ishte pa pamë, nëse po e tash shko, rregull. Edhe u kthy mas 2 orë, 3 orë të shkau, po ta e kryte ma ceremoni, vorimi është mas 2 javë, 3, ta e kalon amanet me Diego, okej. Okay. Edhe unë i thash, e nguca pak, shka duhet shpia ty, shka duhet kjo, ke shpi, s'ke fmi, anena, kënen, a e shujti, se kulturum ka kry shkollë dhe djali, krejt regu. Edhe më tha fund, kër e krytëm krejt këtë që e patëm në ndorë, 10 orë me punu, ta ki mu si me shumë rrimën, të shpse, pse është të shtetit, ta më falë, ti s'ki arta, A din kujt ja japi pasurinë time, kujt, shtetin tim. Ta prandaj ti ke artë shtetin tim, unë kam shtetin. Ma mbylli gojen me dy fjalë, sepse vërtet ata punojnë për shtet, ata flenë për trauma. Ama shtetin e kanë primar, e don shtetin. Ata nuk e prishin shtetin. Ku janë? Po e marrim telefonatën, mirëmëngjesi. Kjo është. Mirëmëngjesi. Përshëndetje, prej nga po na telefonani.